Bukuria e besmeles. Allahu i madhëruar ka nxjerrë për njerëzit ujë të shishëm edhe nga malet. Në përdek ka krijuar fruta. Këtë botë ka bërë një djeptës të lisur për njerëzit. Shumë e shumë bukuri që nuk mund të numrohen. Ai u ka dhuruar njerëzve dhe si kundër vlerë për këtë, dëshiron që vetëm të përkujtohet. Prandaj, pejgamberi e përkujtonte shumë Allahun. Ai, sa herë që të kishte mundësi, e falenderonte Allahun për të gjitha mirësitë që a kishte dhënë. Ai e përkujtonte Zotin e gjësisë në çdo punë dhe nuk bënte asgjë pa e përmendur atë. Kur donte të fillonte një punë, së pari thonte Bismillah. Pa thënë Bismillah, që në shqip do thot me emrin e Zotit, nuk fuste as kafshatën në gojë dhe as nuk pinte një pikë ujë. Ai kur nuk flinte pa thënë Bismillah, ndërsa çdo mëngjes ngrihej nga shtrati duke thënë Bismillah. Kur hynte dhe dilte nga shtëpia, përsëri thoshte Bismillah. Ai nuk e harronte krijuesin e tij, qoftë edhe një çast, por gjithmonë kënaqe shumë duke e përkujtuar emrin e tij dhe dëshironte që edhe muslimanët të vepronin në këtë mënyrë, sepse ai që ka gjithçka është Allahu. Ai e bën çdo gjë të ekzistojë. Ai vazhdimisht na mbikëqyr. Ai e di numrin e frymarrjeve tona. Për këtë arsye duhet ta përkujtojmë emrin e tij dhe ta falenderojmë atë. Pejgamberi ynë i dashur ishte shembulli më i mirë për njerëzit. Sjelljet e tij të shkëlqyeshme ndikonin shumë tek muslimanët. Edhe ata vepronin si profeti i tyre. Nuk hanin bukë, nuk pinin ujë, nuk flinin dhe nuk shëtisnin pa thënë Bismillah. Prandaj, ata që hynin në fenë re islame, shumë shpejt bëheshin njerëz të sjellshëm dhe të edukuar. Edhe ata gjithmonë e falenderonin Zotin, kështu mësoheshin ta falenderojnë njëri tjetrin, sepse falenderimi është mirënjohje për mirësinë që të zhbër. Ta përkujtosh emrin e Allahut dhe ta falenderosh atë, kjo është lumturia më e bukur.